Pas më shumë se 20 vitesh në politikë aktive dhe 12 vitesh deputete në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, Mimi Kodheli mbajti fjalimin e saj të fundit në këtë seancë plenare. Mes reflektimesh, kritikash dhe autokritikash, Kodheli u dha falënderimet e saj jo vetëm bashkëpunëtorve, por edhe qytetarëve shqiptar. Të dëgjosh arsyetimin e të tjerëve. Unë nuk e di sa kam dhe kemi ditur ta bëjmë këtë gjatë gjithë këtyre viteve të parlamentarizmit transicionalist. Por di me siguri që edhe nëse e kemi bërë, nuk e kemi bërë mjaftueshëm. Mëtej Mimi Kodheli shprehu mbështetjen dhe foli për besimin që duhet të kemi për të mundur të ecim përpara. Faleminderit atyre të rinjve që tek unë kanë parë një model. Apo pse jo, një shoqe bashkëmoshatare, pavarësisht se në moshë isha sa nëna e tyre. Një ndjesë të madhe të gjithë atyre të njohurve dhe të panjohurve, të cilve nuk kam mundur të përgjigjem siç do të kisha dashur. Mimi Kodheli ishte e 21-ta në listat e 25 prillit dhe nuk arriti të thyente hersin për të qenë pjesë e legjislaturës së ardhshme. Aktualisht është zëvendës presidente e Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Gjithashtu, është kryetare e Komisionit Parlamentar për Politikën e Jashtme dhe kryetare e Delegacionit Parlamentar Shqiptar në Asamblen Parlamentare të NATO-s, duke u bërë kështu e para shqiptare që zgjidhet në një pozicion të tillë në një organizatë ndërkombëtare.